Mirë dita. Sot do të bëjmë diçka me mish. Kem do mish. Ramstek, viçet. Do ta marinojm pak. Me miell, me kryp, me biber. Kem të gjarpt, do ta bëjmë me salc limoni. I po fillimisht na këto do të me pre. Çështo? Edhe mi të i dajak. Jo, gjithë që është provane, po du më thonë, punane me me letër. Najloni. Qip, sa ma im, aq ma mirë. Qështo, ta shikim. Mishin. Ndërko të desat bot kjo, na po e prejmë qëtë patate që qështu. E zime është. Po i prejmë edhe pak magdanoz. Etash, si të rëtullojmë me njerë, qesim longun e limonit. Një që si gote, pa e gjesit mirë. E, që qështu. Ta shë e qesim edhe patatet. Sna të vetë shumë, mas jenë zime këtë veqë. Edhe kjo bo, t'i lojnë patatët edhe pak. Etash.
bon. Evo će ga sadramo lupat. Šumu. Enoljom. Ljuje moc, krijete bolite. Šta mogu da nas pomi ipak? Na Bog mir!